Horoskopi ditor, 30 shtator 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Përfundimi i muajit shtator pason me një muaj të ri që është tetori dhe parashikimin zodiakal që do t'i keni të detajuara nga astrologët tanë për të gjitha ditët gjatë këtij muaji. Bëni subscribe në Publialp e nisni me dashin. Edhe pse herët në mëngjes keni shumë hallakatje dhe shumë të shpërqendruar nga vrulli i punës, kjo ditë si e fundit e muajit ka për të qenë shumë e vështirë dhe e lodhshme. Demi, sado të mundoheni të luftoni ndikimin negativ të hënës, nuk do të dini dot sot. Për të dashuruarit nuk pritet një ditë shumë e mirë, do të keni skena të një pasnjëshme xhelozie dhe do të jeni shumë të lodhur psikologjikisht. Binjakët, mundohuni të ruani sa më shumë ekuilibrin dhe vetë përmbahuni sot. Ju të dashuruarit mund keni her pasere disa mos marveshje të vogla me partnerin tuaj, nga krau tjetër do të bëni gjithë shka që duhet për të merituar paqe. Gafordja, lërini vetën më të lirë gjithë kësaj dite dhe do të bëni ato që ndjeni në çdo moment. Keni për të dalë shumë bandë dhe do të jeni deri diku të fituar, qëndroni realist dhe me këmbë në tokë. Luani, mos lidhni asgjë në dorë në të dikujt tjetër gjatë kësaj dite sepse mund të jetë neglizhencë shumë e madhe. Nëse jeni në një lidhje, mundohuni të mos lidhni në asnjë moment pas dore partnerin sepse të tjerë mund ta bëjnë. Virgjëresha, gjatë kësaj dite nuk duhet pranoni asnjë lloj kritike që mund të hedhë vetëm hapa para me bindje të plotë. Në krau tjetër ju të dashuruarit do të jeni shumë sensual dhe të dashur me partnerin tuaj në marrëdhënien. Ndërsa për peshore parashikohet dhe pse keni qef për të marrë gjërat shtruar, sot është momenti të merrni disa vendime shumë të rëndësishme për të ardhmen tuaj dhe për të dy ju dhe partnerin tuaj. Akrepi, dëgjoni më shumë zemrën gjatë kësaj dite dhe nuk keni për të dalë as pak të humbur. Nga ana tjetër, duhet që të falni më tepër dashuri dhe të të çlironi nga emocionet negative dhe mendimet tuaja të forta. Shigjetari, për të patur një ditë sa më të bukur sot, mundohuni të jeni më kreativ. Nëse keni një lidhje dhe doni të jetoni në harmoni të plot, duhet të tregojeni të sinqert me partnerin dhe mos gënjeni për asgjë. Mund të jetë vështirë, por është më drejtë. Luftoni me veten. Britsjapi, në ndikimin e madh të hënës dhe Marsit, sot do t'ju pëlqejë të jepni urdhra. Ky do të jetë një gabim i madh. Ju të dashuruari do të ëndërroni më shumë se ç'duhet dhe do të vuani. Ujori, planetet do të vazhdojnë t'ju mbështesin gjatë kësaj dite dhe do të hapni më shumë porta. Do të jeni gjatë gjithë ditës më humor të mirë. Nëse keni një lidhje, do të arrini më në fund të gjeni ekuilibrin e kërkuar dhe harmoninë. E mbyllim me 12 zodiakale këtë 30 shtator me peshit. Do të ishni dorë nga disa zakone të vjetra sot dhe të bëni gjithçka ndryshe për të përjetuar dhe më shumë emocione. Për ju të dashuruarit e sot me do të jetë gëzueshme. Do të përjetoni jo vetëm emocione të forta dhe pozitive, por biçaret do të jenë privilegjuar në dashuri dhe do të ndryshojnë përgjithmonë. Na ndiqni për tetorin.